Kishe një replikë? Po, kisha dy specifikime. Një, nga Palasa deri në Kakome, që është kufiri i bregdetarit që administron bashkiahi i Marrës, nuk del sot, dhe ky është debat shumë i rëndësishëm, asnjë ish zyrtar i lart i Partisë Demokratike, Grabitës Pronash. Nga Palasa deri në Kakome administrohet me 10 kilometra vi bregdetare bashkiahi i Marrës, 70% e detit jon. Dhe e dyta, në asnjë rast ne si opozit nuk kemi pretenduar, unë si pjesë e Partisë Demokratike në asnjë rast nuk e kam pretenduar, përkundrazi, në çdo dalin time televizive kam deklaruar që kjo nuk është një çështje shqiptaro-greke. Për shkak se problemi i bashkisë i marr, pavarësisht se Greqia bën interferencat e veta për interesat e veta politike, është histori vetë, nëse doni e bëjmë atë debat. Ai është një problem i korrupsionit qeveritar shqiptar, sepse mua si shqiptar nuk më vjedh Greqia dhe nëse do, dhe ata banorë të cilët kanë pasaportë greke, ajo pasaporta greke nuk është imunitet kundër grabitjeve të qeverisë. Nuk ka mbron pronat nga oligarkët oligarkët dhe krimi organizuar shqiptar dhe njëkohësisht nuk u jep asnjë akses më shumë apo më pak në raport me institucionet tona. Problemi i bashkisë i marr është problem politik. Beleri ishte fituesi kandidat i opozitës, unë kam mbështetur si kandidat i koalicionit opozitar. Por, sigurisht që për shkak se ishte i opozitës, ndodhi kjo që ndodhi. Nëse do ishim në kushte... Një problem me gjenes politike, por sot ka një betej praktike dhe faktike me drejtsinë, cila nuk është e zhbëshme më. Pa tjetër, por këto, ashtu si që bjem dakord në këtë panel, janë të ndërthura me njërë tjetrin. Drejtësia dhe politika, në rastin e Belerit, sigurisht që janë të lidhura ngushtësisht me njërë tjetrin. Për ndek po i lezojmë bashkë. Shkeli, unë më falë, vetëm... Jo për replik, po thjesht unë e shmang nga pakat e akuzën që bëtë, sepse thatë që bie qeveria nëse... Po pa tjetër. Atëherë këtu ka një gjë se ne si qytetarë... Se si Olta Gjaxhka dalin shumë në, po, në dhërmi. Ne si qytetarë, ju si juristë të tjerë, keni rastin e artë që vërtet ta dokumentoni dhe ta bëni një kallëzim të tillë. Olta Gjaxhka, se ju jeni diplomat, të lutem. Ministri e jashtme, del pronar toke me tokë të grabitur në dhërmi. Tani, ka rast më flagrant se sa kaq për të bindur opinionin publik shqiptar që kjo është çështje grabitjesh? Ministria e jashtme del pronare toke në një zonë të tillë, se duket sikur po flisni për qindra mijëra hektar me cilët është abuzuar. Jo, bëhet fjalë për 5000 metra tokë. Dhe 5000 metra tokë nuk grabisni asnjë. Patjetër. Ju garantoj, jo vetëm ndërmiu. Ka Palasa, ka Himara, ka Kakomea, shumë Olta Gjaxhka ka Kakomea, ka Pronar Media është në bregun e Jonit. Çfarë bën opozita? Ka oligark. Çfarë duhet bëj opozita? Të denoncoj. Ja, unë jam uz Partia Demokratike e denoncova. E çfarë pastaj? Spaku, të lutem. Më fal, të lutem. Spaku, të lutem. Spaku e ka thirrur Olta Gjaxhkën për këtë çështje. E dini çfarë bën gjykata kushtetuese? Ja mban pezull mandatin Olta Gjaxhkës. Një mandat që duhet ishte grisur me kohë, një mandat deputeti. Pra, në kushtet kur drejtsinë e kemi të kapur, nuk kemi asnjë mjet tjetër. Sigurisht po ne në Spaku do ta kallëzonim Jorgo Goron për grabitjen e pronave, se s'mund të shkonim ta kallëzonim, ta denonconim në kishë apo në xhami. Po problemi është që pavarësisht se është i kallëzuar, ka 15 kallëzime penale për të, ende shkon në zyrë një person i cili s'ka më mandat as moral, as politik, as ligjor për të shkuar në atë zyrë. Pra, e përfundova, kemi sot një person në zyrën e kryetarit bashkisë i cili ka humbur me votë. Kjo është e turpshme. Kjo duhet të kishte zgjidhje se nuk ka asnjë ndryshim nga Rogozhina dhe Kuçova, të cilët vazhdojnë të administrojnë ndonse janë të dënuar. Rogozhina ka një problem madhor për të njëjtën vepër penale. Hetohet Fred Beleri dhe Edison Memolla. Diferenca është që Edison Memolla është kryetar nga Partia Socialiste dhe është Edi Ramës dhe është në zyrë. Fred Beleri është nga opozita dhe është në burg. Kjo është diferenca. Pra, pushteti që ka drejtsinë, të vetin e heton në zyrë, të opozitës e heton pas hekurave. Sot për të jetën e penale.